Edhe masa e njerëzve që të ngojnë nëse bosh fytyrë prominente nuk është e madhe sa në Amerikë. Në Amerikë janë 300 milion banor, mos i këshirni klikimet në YouTube, të janë rana. Mirë keq që po thon, po na 20 milion nuk jena, bre. Si jena ku ka shqiptar me 100 milion klikime, bre. Mi pas 100 milion klikime je nishi nisha, ti të marrin amerikanë të kontrat, je në Universal. Ti je boss, mi pas 100 milion klikime, ata amerikanë të kanë marrë me thonë kënë shqip se ti kena interes për te ti. 100 milion klikime. Pare po, madhe. Po blejën kaq shumë? Po blejen, po blejen se. U bo Apo kushtojnë kaq tjera? Industri, ma shumë ka marrë në industri të klikimeve se në industri të muzikës. A më të realisht, më thonë, na mundu me marrë një talent, me zomë se ka talenta shumë, mm -hmm. i temës, mundu me marrë një talent shumë të madh, po na mundu me rrejta talent, nashta me mashtrua talent, vizualisht me mashtrua talent, me thonë, o, me ja ble do followers, me ja ble do klikime, me thonë, o, ti e nishi, me ja ble do like, këtë kjo blenë. Edhe me thonë, ej, ti e nishi, kështu, po realisht, kur del në popull, e vrem vetën shumë. Çka nuk blenë një njerëz në për koncerte? Nuk blenë njerëz në koncerte, nuk blenë dashnia njerëzve.